Dikura, një drejtues i lartë i policisë së shtetit, ai sot vjen edhe si poet dhe si shkrimtar. Ahmet Prenci u prezantua në Shkodër në kuadrat festivalit të letërsisë organizuar nga Biblioteka Marin Barleti me dy librat e tij, Ullë në pasqyrë që është vëllim me poezi dhe Vice Versa, analizë dhe ese, ku ishin të pranishëm personalitetet fushës së letërsisë dhe politikë. Është fjalë për librin Ullë në pasqyrë, një libër i cili lexohet me një frymë dhe ke përsëri dëshirë ta lexosh. Sot e vjen me një libër tjetër, ku përveç shpirtit të poetit, shpaloset edhe mjeshtria e eseistit, analistit dhe tregimtarit të talentuar. Në rastin e Ahmetit, nuk e ka penguar, ka qenë ai që ju e njihni e që gjithë Shqipëria e njeh si profesionist i ndërgjeshëm, zbatues ligji i aftë, por ajo çka unë dua të vënd duke me krenarisi miki Ahmetit që jam, është se polici nuk e ka vra poetin, se e ka pas shumë më kollaj. Dhe në këtë kuptim, ne ja kemi përnderë e për mirë njohje që nga ka dhënë këtë libër, i cili është një libër shumë i mirë me poezi. Vetë autori librave shprehet se kur nisi puna intensive e marrës e ti me letërsi. Pas 25 vite shakrite intensiv në punë, të vështira, delikate që kam bërë, kur rrash qëtësi që isha më ingeshëm për t'ju kushtuar edhe vetës dhe pasioneve të mija, fillova të merem për t'i grumulluar dhe ato që ka kisha edhur, që ka kisha shkruar, po dhe krimet të reja që bëja. Dhe ndonë se me Zotin Qeku dhe të ndjerin e Islam Qenja, unë i kam darë spari këto krime, ai që dha viston dhe m'hapi portën për t'i botuar është pikrisht shkrimtari Besim Mustafaj, cili të në fakt, kur ja kam thënë për herë të parë poezit, isha në dilemën shumë të madhe, nëse do i pëlqente, s'do i pëlqente. Dhe aty të merr të fund, nëse unë do i publikoja, apo jo, të gjërë dhe ditën që i kishe lexuar, gjedikohen për t'i lexuar dhe po seleksiononin poezit, më duke vete si një duke parë trajnerin që do vendosë të lojtarët në fushët, se shumë për tjera dhe u kësheron një krisht madhë, dhe i veçan të anë është për të mos i përshirën vëllimin poetik. Dy librat e ti, njëri me poezi dhe tjetri me analiza, esej dhe intervista, erdhen për lexuesit shkodranë në kuadrët festivalit librit, një organizimi për vitshëm i bibliotekës së Shkodrës.